Ngjarjet e rënda të regjistruara me fëmijë të ditët e fundit në disa shkolla në vendin tonë kanë tronditur opinionin publik. Sikundër dihet, shkollat kanë ende probleme me pajisjen me psikolog. Për mungesë stafi, një psikolog në shumë raste mbulon 2 deri në 3 shkolla. Në shkolla ka mjeft nxënës që vijnë nga familje me probleme sociale. Në gjimnazin Tomor Sinani në Cerik, psikologja mbulon 3 shkolla, midis tyre 2 shkolla nënvjeçare në qytet. Hajdina Dyli, psikologe në këtë shkollë, thot se në diskutimet me nxënës dhe mësues e kanë vënë theksin të bashkëpunimi për një mjedis harmonik shkollor. Hajdini pranon se nuk mund të bashkëpunohet një lloj me të 700 nxënësit që mbulon, por nënvizon faktin se gjithnjë më shumë nxënësit e frekuentojnë shërbimin e psikologut. Është e rëndësishme të themi që lobimi i sensibilizimit shoqërisë në aspektin e shërbimit psikologjik në shkollë është arritur fal punës që shkolla ka realizuar ndër vite dhe fal punës që ka realizuar shërbimi psikologjik ndër vite. Sot kemi nxënës të cilët vijnë me dijet plotë psikologu dhe kërkojnë këtë shërbim psikologjik brenda shkollës. Kemi mësues shumë të mirë të cilët i referojnë nxënësit të cilët shfaqin problematika psikoemocionale në shkollat psikologu dhe ndërhyrjet që realizon psikologu me nxënësit. Vëmendja e psikologut është fokusuar te marrëdhëniet vajza-djem dhe anasjelltas për shkak të moshës delikate të nxënësve. Për raste të tilla kërkohet edhe bashkëpunimi i mësuesve kujdestar. Bashkëpunimi i shkollës duhet të jetë në mënyrë sa më primare në familje dhe në komunitetin. Që do të thotë, neve fëmijët i kemi në moshën 18 vjeç. Ligji për të mbrojtjen e drejtave të fëmijëve na detyron që të kemi në një farë një bashkëpunim shumë të fortë me familjen, se janë institucionet e paraedukuese dhe në një farë mënyre nxënësit modelojnë sjellje duke marrë modelin nga familja. Familja duhet të jetë pranë shkollës në referim në problematikave që mund të hasin në nxënësit në mënyrë që të kemi një sjellje sa më të mirë të mundshme nga shërbimi psikologjik i shkollës, nga shkolla dhe fëmia të marrë atë ngrohtësinë dhe përkrahjen që ka nevojë nga familja, nga shkolla, nga komuniteti. Edhe në shkollat e tjera që mbulon ZVAC e rik gjatë këtij viti shkollor, psikologët kanë raportuar se nuk ka probleme të marrëdhënieve me mësuesit dhe midis vetë nxënësve. ZVAC e rik mbulon 16 shkolla të mesme dhe 9 vjeçare.